Momente tmerri kanë përjetuar 4 pjestarët e grupit të xhirimit të Anjë Report në Lazarat, teksa kishin bërë pa kilometra rrugë drejt fshatit të Lazaratit, duke transmituar pamje live për teleshikuesit direkt nga fshati ku policia kishte nisur një aksion anti-cannabis, personat e armatosur i zëmbrit automjetit me logo të Anjë Report. Ishte ora 12:15 minuta kur Anjë Report transmetonte live nga Lazarati. Jemi me pamje të drejtë për drejtë, Arsen, më komunikon regjia nga Lazarati. Gazetari Gerti Gjaja, pasi kishte marrë konfirmimin se policia ka hyrë në Lazarat dhe pasi ka kaluar post blokun me lejen e forcave RNA, sillte pamje live nga Lazarati. Automjetit i Benz e klas pa targa ku gjenden personat armatosur, shkëmbehet në rrug me automjetin e televizionit Anjë Report, më pas dhe kjo furistrat Land Rover me targa AA548JC. Në pamje duken personat armatosur dhe më pas sulmohet me armë grupi i xhirimit Anjë Report. Momente tmerri, ankthi për gazetarin Gerti Gjaja, operatorin Renis Kelaj, shoferin Hajri Ismailonji dhe përgjegjësin e IT-s Kreshnik Marku. Makina qëllohet me armë, 4 pjestarët e grupit të xhirimit nxirren nga makina me qytën automatikut mbi kokë. Nga të shtënat është dëmtuar shoferi Hajri Ismailonji, i cili ka marrë plagë në fytyrë nga ciflat e xhamit që u thye si pasojë e breshërive të plumbave. Dëshmina e sjell Gerti Gjaja në lidhje telefonike, sapo kanë arritur t'i shpëtojnë vdekjes. Ne kemi mundur të në Lazarat, kemi parë se sa çaruar është qendja, madje grupi ynë xhirimit të sulmuar me armë nga grupet që lëvizin të armatosur ose që ishin edhe me maska. Në momentin që na kanë sulmuar, fatmirësisht asnjë prej nesh nuk u dëmtua, ndërkohë që kanë frymbyer krejt pajisjet që kishin me vete, telefonat dhe automjetin me cilën ne ishim duke hyrë në fshatin e Lazaratit. Kemi dalë prej andej, fatmirësisht fal disa banorëve të zonës, të cilët në momentin që panë që një grup xhirimi u sulmua nga personat armatosur, kanë dalë dhe na kanë mbrojtur. Grupi i xhirimit është mbajtur peng për rreth 15 minuta, duke u kanosur me jetë në krye të detyrës për informimin e publikut. Tre personat armatosur kanë marrë kamerat, telefonat dhe një laptop. Në momentin e parë na shafruar një person nga mbrapa që ka qelluar, pasoj kanë ardhur tjetër nga para automjetit dhe në moment kemi parë 3-4 edhe më shumë veta që të armatosur të maskuar, ishin gjithë të maskuar. Qelluar automjetit ku ne kemi qenë brenda automjetit me armë. Është vëri që situata ka qenë shumë tensionuar. E vetëm gjë që na vjen në mendje ishte që largoheshim prej aty në atë moment. Grupi i xhirimit e Anjë Report hyri në Lazarat pasi kishte marrë komunikatat e policisë se zona është nën kontroll policor. Kemi hyrë normalisht, kemi marrë jemi një sot nga Tirana. Po. Kemi kaluar Gjirokastrën, kemi kaluar pos bllokun e RNA-s që ndodhet në hyrjet në Lazarat pikërisht në vendin ku jemi ne tani. Na janë bërë me shenjë të kalojmë, që të vazhdojmë rrugën. Nuk na është folur për garancit apo jo, pak të në njëftim për shtirë të drejtërisë për gjithë për këtëse, në duhet ta eksoj thuaj që policia ishte në Lazarat dhe që kishtë ndërhyrë në zonë nga kuj që loj ma arë, dhe kuj ishte fakti për cili ne besuam dhe morëm guximin që gjithë është në fshatin e Lazaratit. Ka qenë ndërhyrja e disa banorëve të zonës, që u ka shpëtuar jetën gazetarit dhe teknikve tanë. Veshë zotin që në një moment njëri të rektyre që i qëllon dhe në drejtimit automjetit i mbarë karikatorit dhe në moment që ndrojsh karikatorit të ndërhyrë banorët cilët ishin një lokal aty pranë, qyrtarët ndërë shëpën fitur dhe nga kjo kanë hyrë. Ka hyrë mes nesh plumave dhe personave të armatos. Në kanë shpëtur jetën dhe shështë kalonin plumët si për kokës në tonë, kalonin dhe si për kokës atyre. Ndërsa ishte mbulimi që ata na bën neve duke qenë fundë prezencën e tyre pranë nesh, që të paktën më nuk u goditëshin, nuk u goditën më me pluma me armë, sepse nuk ishte distancë shumë e madhe që e bën në këmbë, e bën të objektiv të gjallë për të qelluar me armë zjarri. Pas tmerrit në Lazarat, grupi i xhirimit të Anjë Report ka kërkuar ndihmë në postblokun e policisë.
Në të moment e nere jemi në, më temi në gjyre në rrugës për Lazarat, ose më sakë në rrugën nacionale Gjirokastër Kakavi, këtë kërishë në të kësesën në zëndë ku njësë rruga për të kërë në fshatin e Lazarat. Êshtë ndodhe me këto, faktisht ishim në pritje, për pasi personat që në shkutuan, në siguruan që përmet që kemë pasë të makinë dhe pajisët, që të bërin që shka që të mund t'ja omeni personat që nësër në sërmuan dhe të najkëtenin, por që të shmë në ashtë një përgjigje që si automjet dhe që shka pajisë që ke të pasë të duke qërimi janë tjekur në vëndin ku ne më sërmuan nga personat e amatosë, vërdojmë që kojmë edhe tymin automjetit tonë që digjet. Makina kishte mbetur në Lazarat, pak minuta më vonë është parë tymi. Ka qenë gazetaria e Top Channel që gjendej pranë vendngjarjes dhe ka filmuar momentin e djegjes së makinës me logo në një report nga trafikantët e drogës. Grupi i xhirimit e një report gjendej të hënën në Lazarat për të pasqyruar aksionin e policisë për azgjesimin e kanabisit, kur rapret terrorit me armë të mbrojtësve të kanabisit. Fatmirësisht ata janë mirë. Për post lëndimeve të leta të shoferit, misioni i televizionit a një report për të pasqyruar realitetin në çdo cep të vendit nuk ndalon.